Në dhjetor të vitit të kaluar, Inspektoriati Ndërtimor Urbanistik pranë Bashkisë së Durrësit ndërmori një aksion masiv për prishjen e të gjithë kioskave pa leje në rreth rrotullimin e flepave. Por sot, pas 2 muajsh, gjendja mbetet e njëjtë. Kioskat janë rikthyer sërish. Ja ka nisur prej fillimit këtu në rreth rrotullimin e flepave. Po shesin ku të munda në shpërfillje të plot ndaj përgjegjësive. Çlirimi i kësaj nyje të rëndësishme të qarkullimit mes Shqipërisë së Mesme dhe Jugut të vendit zgjati vetëm pak. Sa po vale aksionit u fashit, kioska e shitës ambulant u rikthyen sërish në vendin e më parëshëm. Inspektorët e Inuk prej kohësh nuk janë dukur më në këtë territor. Në dhjetor, aksioni u servirë si arritja, sikurse u premtua gjelbërimi shpejt i zonës, por deri në projekt zbatimin e Bashkisë së Durrësit, territori ku kalojnë akset e bashkimit të Shqipërisë do të shërbejë mjaftueshëm për të fituar pak para ambulantët.